Përshëndetje dhe mirë se u gjejmë shikues të nderuar me emisionin e parë të ciklit 18, të me thënë bashkë jemi pothuaj 20 vite ose thënë më saktë 2 dekada. Mi shprej se edhe më të tje do në ndiqni dhe do bashkëpunoni me ne. Unë njoftoj që të ndiqni emisionin e sot të më tha si qëtash të parin për këtë sezon të 18, të cilin i akushtuam dhe me thënë trajtimit të fëmijëve në klinikën universitare për smundjet e fëmijëve, nga se tani jemi në sezonën e vjeshtës kur kemi edhe shumë telashe e probleme të ndryshme shëndetësore për më të vegjëlitan. Por nga ana tjetër, këto normal se do flasim edhe për atë se në çfarë mënyre dhe në çfarë kushte trajtohen fëmijët ose më të vegjëlitan. E në këtë temë do të flasim me të ftuarin ton, doktor Recep Mehmetin, drejtor i kësaj klinike universitare. Nderimet e mia, doktor. Mirë se erdhe, domethënë, në emisionin tonë të parë për këtë gjetëm. Sezon. Jo rastësisht vendosëm për këtë temë, për të ftuar juve këtu, nga se me të vërtetë gjithnjë më shumë po flitet se klinikat dhe spitalet janë përplot me fëmijë të smuar, parësisht se nga kolla e mirë, nga telashet e tjera e kështu me radhë. Por për fillim të emisionit në mënyrë telegrafike rreth asaj se çfarë krejt ofron në klinika universitare, e cila është e vetmja e këtij lloji në vend, dhe më pas do flasim edhe për çështje të tjera. Pikë së pari, më lejoni që t'ju uroj për emisionin Pro Vita, të cilin mbani me vitet e tëra, dhe po ashtu ju uroj një fillim të mbarë të sezonit të ri të emisionit Pro Vita. Faleminderit. Klinika universitare për sëmundje të fëmijëve është stadi më i lartë apo niveli më i lartë i shëndetësisë terciare sa i përket fushës së pediatrisë, dhe në këtë klinikë trajtohen fëmijë të cilët vijnë nga të gjitha vendbanimet apo qytetet e vendit tonë, dhe këtu marrin shërbimet më të larta medicinale, domethënë niveli më i lartë i mjekësisë terciare. Bëhet fjalë për një klinikë e cila disponon me një kapacitet prej më shumë se 300 të punësuar, ku në vit trajton apo kemi rreth 70.000 vizita të pacientëve, kemi rreth 6.000 hospitalizim apo trajtim spitalor të fëmijëve mesatarisht në vit, dhe këtu kemi një ekip të profesionistëve më të lartë të fushës së pediatrisë, mjek, infermier, laborant dhe personel tjetër të mesëm dhe personel teknik, të cilët mundësojnë një funksionim cilësor të klinikës së pediatrisë, dhe kemi, domethënë, qasja gjithmonë është multidisiplinare. Ajo që është përparësi e klinikës universitare për sëmundjet e fëmijëve është që çdo herë kur vjen një fëmijë me problem shëndetësor, ne kemi mundësinë që të qasemi në mënyrë multidisciplinare, që do të kupton që profesionist apo ekspert të degëve të ndryshme të pediatrisë merren me atë fëmijë, mbarësisht problematikës apo diagnozave që me cilë mund të balafaqohet një fëmijë. Sa reparte funksionon në kuadër të kësaj klinike universitare dhe vallë kemi specialist të mjaftueshëm, kur e dim se gjithnjë më shumë po shkojnë në pension apo jo specialistët, pastaj ndoshta ikin edhe në klinikat private. Funksionojnë çdo gjitha repartet në mënyrë më të po, kemi diku mundshme dhe të volitshme ku mund të trajtohen, se thamë ne është klinikë universitare, këtu kemi edhe nga rastet më të rënda. Po. Kemi rreth 25 reparte, të cilat funksionojnë me ekipe të posaçme, të specializuara në degë të posaçme të pediatrisë, dhe kuptohet momentalisht ne disponojmë me ekipe adekuate, edhe pse gjithmonë mungesa e kuadrove është prezente gjithandej në vendin tonë, po edhe më gjërë në fushën e shëndetësisë, dhe gjithmonë kemi hapësirë që të përforcojmë radhët tona me specialistë pediatrisë, dhe këtë ne mundohemi që ta bëjmë në vazhdimësi. Ja, më tani jemi në përgatitje e si për të një konkursi ku do të pranojmë një numër të caktuar të mjekëve specializantë në fushën e pediatrisë, po ashtu edhe personel të mesëm, si që janë infermier, laborant edhe personel tjetër teknik, me qëllim që të
mbajmë një kondicion të mirë të funksionimit të klinikës për fëmi, dhe gjithë kjo në dobi, në shërbim të pacientëve tanë. Do me thane, ajo që është me rëndësia është që të potencojmë që në klinikën tonë, ne pranojmë pacientë nga gjitha spitalet e vendit tonë, sidomos pranojmë të posalindur me probleme të caktuara shëndetësore, të cilët transferohen nga gjitha spitale ginekologjike apo obstetrike në vendin tonë, nga Shkupi dhe qytete tjera. Dhe në klinikën tonë marrin shërbimin më të lartë edhe sa i përket diagnostifikimit të një problemi të caktuar shëndetësor, po edhe trajtimin më adekuat dhe më bashkohor të mundshëm. Dhe mund të themi që në këtë pjesë funksionojmë me një shkallë të lartë të përgatitjes profesionale. Po mira, ka raste, doktor, të mbushen, do me thënë, kapacitetet, mos keni krevate për fëmijët, sepse thate edhe vetë se nga mbar vendi. Rast konkret për foshnjët e posalindura nga qytetet e tjera, nga vendet e tjera, sa edhe si është e organizuar, do me thënë, mënyra e trajtimit të tyre. Qfar duhet din pacientët këtë drejtim nëse eventualisht kanë rastet të këtida, sepse nëse nuk gaboj apo jo në klinikë universitari zakonisht të shkohet kur kemi ndo një problem më serios? Ashtë. A me ndoni se mirë është menagjuar sistemi për... Organizimi është në këtë formë, ne kemi komunikim të vazhdueshëm dhe shumë korekt me të gjitha spitalet ginekologike, qofë në Shkup, qofë edhe në qytetet qira, po ashtu edhe me spitalet e përgjithshme, dhe në gjdo herë kur kanë raste më delikate, më serioze, ata paraprakisht e paralemojnë rastin e klinikën tonë dhe ne jemi të përgatitur për të pranuar një pacient me një problematikë të caktuar shëndetësore dhe kjo na mundëson që ne të jemi më të përgatitur për një rast të caktuar dhe prandaj komunikimi jonë është i vazhdueshëm me kolegët nga të gjitha vendbanimet, nga gjitha qytetet tjera dhe gjdo herë kur kanë një rast më delikatë, ata e paralemrojnë, ne kërkojmë disa informacione bazë për çfar bëhet fjalë dhe me qëllim që të jemi më të përgatitur dhe të kemi një qasje adekuate për një fëmijë të caktuar që ka një problem shëndetësor. Ajo lutem për hir, do të thonë, të shikuesve dhe që të kemi informacione më të sakta rreth asaj çfarë ndodh. A ka raste kur nuk i pranoni foshnjët ose fëmijët dhe eventualisht, nëse ka të rastet të tida, pse ndodhë dhe ku? Me gjitha tjeni 2-3 muaj drejtor, por ju keni punuar aty dhe dini si funksionon kjo? Sepse ka rastet të tida të cilat për shemull i dëgjojmë, apo jo qoftë ankesat në përgjithësi disponojme kapacitet. Nëse pun, pse? Ne përgjithësi kemi kapacitete të mjaftueshme, kuptohet, ka sezone, sidomos sezoni i dimrit, kur jemi më të stërmbushur në aspekt numrit të pacientëve. Do në informoni pse, pak më vonë. Por, kuptohet, ne vazhdimisht tani jemi edhe në fazë të renovimit të parteve të caktuara me qëllim që të zmadhojmë kapacitetet, po edhe të përmirësojmë kushtet normal të kujdesit shëndetësor. Foshnjat kanë prioritet gjithmonë, në më thonë, në klinikën tonë, ne nuk mund të them diri që nuk refuzojmë foshnjat, sidomos ato që kanë indikacione për trajtim spitalor. Po dhe nuk duhet, po në rregull, imja është të pyes sepse mund të dëgjojmë apo jo plot ankesa. Kemi, le të them, sa i përket sëmundjeve respiratore, sidomos në sezonin e dimrit kur ka një frekuencë më të shtuar, këtu kemi në ndihmë edhe spitalin për sëmundje respiratore Kozle. Në Kozle, tani më veç është gjeruar, është i përgjithshëm apo jo, dhe mund të ju ndihmon në një çik apo jo. Absolutisht, një pjesë të pacientëve i trajtojnë edhe ata, ashtu që kuptohet rastet më të rënda, më ekstreme, përsëri transferohen tek ne. Mirë po, në sezonin e dimrit, spitali për sëmundje respiratore Kozle është absorbon një pjesë të madhe të pacientëve me sëmundje respiratore. Kaq për një, nëse mund të themi, një letër njoftimi, ose ti përkujtojmë shikuesit jo që nuk kemi folur neve dhe nuk e kemi prezentuar klinikën e universitarit të sëmundjeve për fëmijë, tani shkojmë për
një aktivitet, një fushat për cilën dhe me thënë besoj se duhet të ndajmë ca minuta, rreth asaj shtatorit muaj të artë, që do të thotë jeni sensibilizuar, keni bërë ca aktivitete për fëmijët që janë me smundje më serioze, me smundje malinje. Shkurtimisht, për çfarë aktivitete, angazhime, risi bëhesht e fjalë në këtë drejtim, më pas ju lutem si klinikë na informoni, jeni me gjithatë menaxhues i kësaj klinike, i trajtoni apo jo si pas gjitha standardeve bashkore dhe të vërditshme për një fëmijë që është me smundje më serioze. Ta. Fëmijët me smundje malinje janë kategoria më e ndihshme, mund të themi, të pacientëve tanë dhe ata meritojnë një kujdes më të veçantë dhe më të specializuar dhe kuptohet ne mundojme që përmes aktiviteteve të ndryshme dhe kampanjave të japim edhe mbështetje pak edhe morale dhe kurajo edhe për fëmijet, por edhe për familjet e tyre. Dhe në këtë drejtim, nga me iniciativë të organizatës ndërkombëtare për smundjet kancerogjene tek fëmijet, është shënuar ky shtator si shtatori i artë me qëllim që të ngritet vetëdija sa i përket mbështetjes që ju takon fëmijëve me smundje malinje, këtë me qëllim të sensibilizimit të opinionit, po edhe të gjithë punonjësve shëndetësor, me qëllim që të ngritim përkrahjen e mbështetjen për fëmijët dhe familjet e tyre. Ne si klinikë universitare javën e kaluar, po ashtu morëm pjesë aktive në këtë kampanjë ndërkombëtare, ku përmes ngjyrës së artë, e cila është zgjedhur si ngjyrë dedikuar fëmijëve për inkurajimin e tyre, për mbështetjen e tyre, prandaj është quajtur edhe shtatori i artë dhe me ngjyrën e artë ne shënuam edhe ne si klinikë këtë shtator dhe bashkë me kolegët dhe infermieret e repartit të hemato-onkologjisë shënuam këtë shtatorë bashkë edhe me pacientët. Në çfarë kushte i trajtoni? Janë të vëllitshme ajo? Kanë fëmijët gjithat terapi të nevojshme dhe gjitha ato metodat të diagnostikimit dhe normal të trajtimit dhe si qëndron puna kemi apo jo shumë të fëmijët? Po, do me thënë, klinika universitare për smundje të fëmijëve disponon me repartin e hemato-onkologjisë i vetmi repart, apo e qendër e vetme, e cila trajton smundjet malinje tek fëmijët, mund them një ndër qendrat më relevante, jo vetëm në vend, po në rajon, dhe disponojmë me kushte shumë mira, do me thënë, mos bashkohore, i keni ilaçet e nevojshme, terapinë e nevojshme mungon apo jo ndonjëherë në rastet të... Po, kire partë edhe në aspektin e hapsirës është një repart i rinovuar, dhe më thonë pak para disa viteve kemi bën një rinovim të tërësishëm të këtyre dy reparteve, ku janë përmirësuar kushtet hapsinore dukshëm. Po ilaçet i marrin gjitha që i ka nevojë, sepse dim që është terapi e shtrejtë. Po, është një terapi ndër më të shtrenjtat dhe kuptohet vazhdimisht në kujdesimin që të kemi sasi të duhura dhe të gjitha ilaçet që marrim bëjnë pjesë në këto hemoterapinë e nevojshme për këta fëmijë dhe ne vazhdimisht kujdesimi që të kemi sasi të duhura. Kuptohet në bazë të faktit dhe në bazë të asaj se sa pacient kemi? Po, domethënë, sipas jush nuk ka pacient që nuk merr terapinë. Gjithë pacientët, po, gjithë pacientët të cilët diagnostifikohen tek ne bëhet çdo herë kur bëhet pranimi një pacienti që dyshohet se ka një problem më serioz shëndetësor dhe analizat e para na kahzojnë ka një smundje më serioze e malinje, ne vazhdojmë me procedurat diagnostifikimit dhe bëjmë diagnozën e sakt. Edhe ajo e fundit është diagnoza molekulare, e cila e vërteton 100% se bëhet fjalë për një smundje malinje apo jo. Pasi kemi vendosë një diagnozë, atëre ne kemi protokolet që janë bashkohore,
mund temi, në më thanë, temi në të nivelit të protokolleve të bashkimit e Europian, konkretisht më shumë i përdorim protokollet e Gjermanisë, dhe të gjithë fëmijet marrin trajtim në bazë të protokolleve bashkohore, prandaj kemi edhe, mund themi, edhe një përqindje të lartë të fëmijeve të cilët kanë edhe shërim, mos themi, të plot nga sëmundjet malinje. Dhe këtu mund të lëvdrohemi se kemi rezultate shumë të mira nga ky trajtim bashkohor i cili realizohet në klinikën tonë. Doktor, ne kemi edhe fëmijë që janë me smundje të rralla. Ata gjithashtu ka nevoj për trajtim special, për trajtim me ilaçe të reja, të shtrejta, e kështu me radha. I siguroni apo jo fëmijëve me smundje të rralla gjitha ilaçet e nevojshme? Me qenë se me gjithatë, me thonë ju tani, e 2-3 muaj për është obligimi klinikës që ti, edhe fondit e kështu me radha, institucioneve tjera. Por ju jeni këtu sonte, juve duhet ju pa tjetër. Gjithashtu kur kemi rastet të fëmijëve që kanë një sëmundje të rrallë, e cila gjithmonë tek ne bëhet edhe diagnoza, do të thonë vërtetohet diagnoza, prandaj themi që qasja është multidisiplinare, do të thonë kemi ekspert të gjitha degëve të pediatrisë dhe një pacient që ka një kondicion specifik të rrallë, atëherë ne qasim në mënyrë multidisiplinare deri në analiza gjenetike, me cilat e vërtetojmë një diagnozë të rrallë, një sëmundje të rrallë, zakonisht ato sëmundje janë me bazë gjenetike, dhe ne kemi obligim që të vendojmë diagnozën e sakt. Pasi kemi një diagnozë të sakt, ne pastaj kemi obligim që të ju spjegojmë prindërve se cila është trajtimi apo terapia më bashkohore, dhe ajo është obligimi jonë edhe ne atë e themi. Pasi ta themi këtë, ne atëre obligohemi që përmes mekanizmave, procedurave të caktuara të edhe sigurojmë ilaçin konkret. Kuptohet, bëhet fjalë për ilaçe bashkohore të reja të shtrenjta shumë, por ne jemi shumë transparent, i prezentojmë këto raste në Komisionin për sëmundje të rralla, që është në nivel të Ministrisë së Shëndetësisë. Pasi kalojnë te komisioni, këta raste, këta pacientë regjistrohen në regjistrin për sëmundje të rralla. Në shtetin tonë kemi regjistër të posaçëm, ku janë të shënuar të gjithë pacientët që kanë një sëmundje të rralle dhe kanë një definicion të caktuar me cilin ne bazojmë dhe i emërtojmë këta sëmundje të rralla. Pasi evidentohet, pastaj fillon ajo procedura e sigurimit të mjeteve për një ilaç të caktuar. Dhe do të thonë ju po deklaroni se nuk ka fëmijë që nuk e merr ilaçin e duhur për momentin atë sa keni pacientë. Kemi një numër të konsiderueshëm të pacientëve me sëmundje të rralla të cilët marrin terapinë më bashkohore, mund të themi, në klinikën tonë dhe atë kemi siguruar. Edhe normal paraqiten vazhdimisht raste me sëmundje të rralla dhe ne vazhdimisht i respektojmë këta procedura dhe i adresojmë drejtë misjes. Besoj se dini drejtor se kemi edhe prindër të cilët deklarojnë se për shembull duhet t'i trajtojnë në foshnjët ose fëmijët jashtë vendit. Atëherë na sqaroni lutem për cila diagnoza eventualisht i dërgoni jashtë dhe cilat kushte duhet t'i plotësojnë ata, sepse sa i di unë do me thënë duhet 2-3 specialistë të japin në shkrimin, mendim konsiliar, që ti jepni mundësi çdo fëmije të trajtohet nëse nuk mundet këtu në vendin tonë. Si ja bëni rreth kësaj çështje dhe eventualisht i ktheni apo jo? Po. Tash jeni këtu, ne nuk mund t'i marrim prindërit këtu sepse edin si ngurojnë të flasin para kamerës, po kemi edhe një pacient që 8 muaj si pas prinderit nuk është i diagnostikuar. Dhe normal tash, po e shfrytëzoj rastin tani këtu, nëse eventualisht kur këthejni nesë në punë, shifni çfarë është puna, thjesht. Pa tjetër, në më thonë, nëse keni rast konkret, nuk keni, mund të, dhe thonë, nëse keni një ndo një rast ishim, konkret, ju e dini që ditën e ide isha në hapsirat e klinikës, po, juaj takova, po, bisedova me mjaft prinder për të parë realitetin, se edhe për t'i dëgjuar kritikat e tyre. Po, pa se jo të gjithë duan të dali në kamerë për të folur për tjetër, problemet e tyre. Sa do që ne e kemi mikrofonin e lirë. Po, pa tjetër. Për çdo rast specifik, nëse keni ose janë drejtuar pacientë tek ju, lidhisht mund të na drejtoni neve dhe ne do ta shqyrtojmë rastin konkret. Asnjë pacient, asnjë qytetar nuk guxon të mbetet jashtë shërbimit shëndetësor që i takon edhe ne kemi obligim ta ofrojmë.
dhe për çdo rast. Pra në cilat raste mund të ndodhë që për shembull mos mundet të diagnostikohet një problem shëndetësor me muaj të tërë dhe në cilat raste i dërgoni fëmijët në trajtim jashtë? Dhe eventualisht nëse ka nevojë, a ka gjasa kur ose raste kur ju acungoni atë drejt? Jo, më thonë, sa i përket... Na ishtë qaroni këtë, po, për hirtë shikuesve leta din. Po, pa tjetër, sa i përket diagnostifikimit, ne mund themi që shumë rallë herë kemi nevoj për konsulta jashtë vendit. Zakonisht kemi dërgojmë ne mostra, po analiza të gjakut ose të sekreteve të saktuara për në laboratoret, laboratoret në vendet e bashkimit Europian. Kemi raste, edhe pse të ralla, por kemi raste, ndërsa pjesa më e madhe e diagnostifikimit realizohet në klinikën tonë. Më thonë, për këtë pjesë ne nuk kemi shumë mungesa. Kuptohet, kemi raste të kondicioneve të caktuara, se për shembull transplantimeve të caktuara, cilat nuk bëhen këtu në vend, nuk realizohen këtu dhe ne kemi obligim, kuptohet, me në shkrim të tre specialistëve të sigurojmë mendim konziliar, pastaj fondi shëndetësor i mbulon harxhimet. Faktikisht fondi shëndetësor vendon komunikim me qendrat ndërkombëtare të mjekësisë dhe cakton një vend ku do të marrë pacientin një trajtim adekuat. Ose intervenime të tjera, kemi raste fëmijë me kondicione gjenetike, me dismorfi të caktuara, të nofullos ose të pjesëve tjera të trupit, të cilat kondicione kërkojnë një intervenim kirurgjik më delikat. Dhe nëse qendrat tona kirurgjikale nuk kanë kushte për të nuk kanë gjendje të realizojnë atë intervenim kirurgjikal, atëherë edhe ne si klinike pediatris, tre specialistë të pediatris, po edhe specialist kirurg japin në shkim në atë mendim konziliar dhe më atë mendim vazhdon procedura edhe fondi shëndetësor e ka obligim të sigurojë mjet. Edhe këtë pyetje rreth prindërve, nga se shpesher po ka dilema tek prindërit, tek ata që i lën fëmijët në klinik, delin cilën mosh prindërit nuk duhet të paguajnë, do me thënë, participim apo për të qëndruar aty bashkë me fëmijët e tyre, në cilat raste, do me thënë, nuk duhet, në cilat pa tjetër kanë dhe do mos do, dhe pse, shkurtimisht këtë pjesë që të ndalimi të smundjet më të shpeshta, dhe pse fëmijët po përfundoi në klinikën universitare, sidomos tani kur filloi edhe viti shkollor, filloi kolla e mirë kështu më radh. Do të thonë të gjithë fëmijët e moshës prej 0 deri në 12 muaj në klinikën tonë marrin trajtim falas pa asnjë denar participim. Do të thonë deri në moshën 12 muaj fëmijët marrin trajtim pa participim. Falas komplet. Pasaj prej moshës një vjeçare edhe deri në moshën 3 vjeçare, faktikisht prej 0 deri në 3 vjet, nuk paguajnë se çdo prezenca e prindërve nuk duhet paguhet. Po çdo nën që qëndron me fëmijën deri në 3 vjet. Deri në 3 vjet nuk paguan për qëndrimin e saj në klinik. Kuptohet pas 3 viteve paguan edhe nëna për qëndrimin, paguan një shumë të caktuar participim, po edhe participim sa i përket trajtimit shëndetësor, do të thonë trajtimin që merr, terapinë që merr dhe një përqindje të caktuar paguan edhe për fëmijën. Por është një shumë simbolike, do të thonë, nuk them që është sa është doktor, më besoni, do të thonë ka prindër që nuk e kanë qartë, ka prindër që ndoshta edhe mendojnë se nuk duhet të paguajnë dhe ja këtu ku bien ato konfliktet ose mosmarrveshjet ose ndoshta ndonjë reagim qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media. Çdo repart ose çdo pacient kur pranohet në repart të caktuar, mjekët apo infermierët përgjegjës e kanë obligim të njoftojnë prindin se si janë procedurat apo rendi shtëpiak. Ashtu që në përgjithësi ja tani edhe zyrtarisht edhe një herë po kujtuam shikuesin cilat raste duhet, në cilat jo, edhe tani mos të ndërhyjmë ne në atë pjesë pse se mirë kishte me qenë fare apo jo, mos paguajnë prindrit se megjithatë qëndrojnë aty ashtu siç është në vendet e tjera, po është edhe kjo që mundit, mos gaboj, edhe sëmundje të malinje, fëmijët që kanë sëmundje malinje, edhe sëmundje të rralla, po ashtu nuk paguajnë participim, do të thonë me kondicione më të vështira, qoftë sëmundje neurologjike, sëmundje kardiopati të ndryshme kështu me radhë, edhe fëmijët me sëmundje malinje nuk paguajnë as pak participim, pavarësisht moshës së fëmijës. Rekull. Pse momentalisht keni shumë pacient, qoftë në ambulanca ditore, ku po bëhet diagnostikimi,
qoftë në fundjavë, po pse jo edhe në orët e vona të mbrëmjes, edhe nga ana tjetër, do me thënë normal se tani kemi një, mos them epidemi, po si duket ashtu po shkon, të kollës së mirë. Si qëndron puna me këta dhe pse po përfundojnë fëmijët në klinikë universitare? Do me thënë, në vizitat që kemi nga fëmi, nga qyteti Shkupit edhe qytetet tjera, dominojnë, kuptohet, fëmi me smundje respiratore, si në mos në këtë sezon, kur fillon tash edhe të cirkulojnë viruset e sezonale të gripit, të influencës edhe viruset tjera, kuptohet, kemi një frekvencë më të rritur, e si në mos këtu në vëmendje më shumë ju kushtojmë foshnjave deri në 12 muaj, të cilët janë më të lëndueshëm, më të ndihshëm dhe një pjesë e madhe e tyre dhe kanë komplikime me infeksionet të traktit të poshtëm respirator dhe prandaj edhe i hospitalizojmë, i pranojmë në trajtim spitalor. Kuptohet këtë vit një problematikë që ne në të kaluarën menduam se e kemi lënë, është harruar edhe është rënjos, po, mirë, po. Por përsi po kthehet me një numër të caktuar të rasteve, kolla e mirë apo pertusisi. Keni rast kështu konkret sa është numri i fëmijëve tash me kollën e mirë të spaku po, të hospitalizuar këtë vit, nëse bëjmë një krahasim në krahasim me vitin e kaluar, ku kemi pat vetëm një rast, këtë vit kemi pat 26 raste të kollës së mirë ku kanë dominuar foshnjat, sidomos ato deri në 6 muaj. Për shkak se thamë ata janë edhe më të ndihshëm dhe kanë një sistem të imunitetit të komprometuar. Do të thonë pertusi si një ndër arsyet pse sipas ekspertëve pse virusi, kemi raste të shtuara të pertusit është edhe mungesa e vaksinimit të rregullt. Do të thonë një kampanjë kundër vaksinimit që ka qenë prezente vitet e fundit ka detyruar apo ka bindur një pjesë të prindërve që mos i vaksinojnë fëmijët e tyre dhe tani kemi një hapësirë, një mjedis ku bakteria që shkakton pertusisin ka gjetë vend dhe është duke u përhapur. Bëhet fjalë për një bakterie shumë patogjene, Bordetella pertusis, e cila ka një virulencë të lartë që nënkupton ka një aftësi për të infektuar një person aftësi të lartë, edhe ka një shkallë të lartë është kontagjios të përhapjes. Mënyra e përhapjes kryesisht është mënyrë direkte përmes aeropikave që përhapen nga personi infektuar apo i sëmur tek një person tjetër gjatë kolitjes, teshitjes apo gjatë folurit, ose mënyra tjetër është mënyra indirekte ku gjatë një person i infektuar apo i sëmur kontaminon hapësirat përreth. Dhe një persona tjerë nëse kanë kontakt me ato hapësira, atëherë kanë gjasa që të infektohen. Në këtu mund të themi që më problematik janë personat në kuptimin e infekcionit, janë personat të cilët janë më të rritur edhe kanë imunitet të shëndosh. Për shkak se pertusi si ato persona nuk manifeston simptomatologji të rëndë. Do të thonë kalon si një ftohje e lehtë dhe ne nuk dyshojmë aspak se bëhet fjalë për kollën e mirë. Dhe prandaj ndoshta komplikimet vinë më të mëdha. Cilat janë simptoma, doktor, që na bëjnë me dije se do të thonë kemi një foshnjë, një fëmijë të prekur me kollën e mirë, nga se tham, jemi në sezonën e vjeshtës. Fëmijët tani më veç grumbullohen në qerdhe, në shkolla e kështu me radhë. Nuk dim, jemi me virus, jemi ftohur, temperaturat të lëvizin gjatë gjithë kohës, apo ndoshta jemi me kollin e mirë. Po, thash, faza, për tu si manifestot në tre faza. Faza e para është, i themi, faza katarale, kur kemi simptomatologi jo specifike, dhe më thani, ndjashme me një smundje virusale, të gripit, e kështu me radh, ftohjes, e kështu me radh, dhe kemi aty vetëm një dhimbje në fit, apo të shqitje, rrjedhja apo skuqje, rrjedhja të hundeve, skuqje të sive, e kështu me radh, që janë simptome pak a shumë të ngjashme me gjitha viruset. Ajo që është karakteristika është faza e ditë, ku manifestohet me një kolitja apo një sulme
të një pas njëshme të kolikjeve spazmatike, i themi ne, kolikje të shpeshta, të pa kontroluara, të pa pritura, të cilat fëmija, sidomos foshnja, i manifeston gjatë gjdo frime marje. Kur merë frime dhe leshon frime, fëmija ajo provokon një kolikje të fort, dhe kjo ndodhë për shkak se kjo bakterie i sulmon mukozën apo epitelin mbrojtjes të rrugëve të frime marjes, dhe në këtë mënyrë e dëmton atë epitel mbrojtës dhe i ekspozon receptorët e kolitjes që janë prezente në epitelin mukozën e rrugëve të frimarjes. Këto receptor ekspozohen, pastaj sekreti që është prezent në këto rrugë të frimarjes provokon kolitje të forta, të pakontroluara dhe pastaj komplikimet që janë sidomos të foshnjat në 6 muajt e parë, janë bronhopneumonia, apo ndezje e mëshkrive, bronchioliti, që manifestohet me një pastirë shumë të rëndë klinike, sa që kemi raste kur fëmija ka apne, apo munges të frimëmarjes, dhe ajo pastaj manifestohet me një cianoz, apo nxirje të ftyrës, dhe kemi raste kur si komplikim paraqitet edhe asfiksioni, për shkak mungesës së oksigjenit pëson edhe truri dhe komplikimet që lidhen me mungesën e oksigjenit në tru, si që janë konvulsionet, dëmtojnë qelizat nervore. Prandaj është një kondicion shumë serios. Apo trajtoni me sukses deri në fund apo si shkon kjo? Gjitha këto raste që ne kemi pat këtë vit, 26 raste, që kanë qenë raste, kemi pat raste edhe shumë të rënda, një rast që ka përfunduar edhe në repart intensiv, por për fat mirë kemi arritur të trajtojmë në mënyrën e duhur dhe të arrim një rikuperim të plotësishëm të gjithë foshnjave. Vaksinimi, mënyra më e mire parandalimit, sot e lexova do të thotë se si duket po rritet numri vaksinimit kundër pertusis. Po. Mënyra më e mirë, metoda më e mirë për prevenim të smundjeve infektive, sidomos edhe te pertusisi, është vaksinimi, kuptohet imunizimi, për shkak se në këtë mënyrë organizmi krijon antitrupsa të duhur që do të na mbrojë nga çdo kontakt me bakterien Bordetella pertussis. Vaksinimi bëhet pjesa primare realizohet në foshnja kur ka 2 muaj, pasaj në muajin e 4 dhe në muajin e 6. To janë tre vaksinat e para që i themi ne vaksinimi primar. Edhe rivaksinimi realizohet në moshën 18 muaj edhe në moshën 7 vjeçare, që në mënyrë që të kemi një imunitet të kompletuar të organizmit. Preferohet po ashtu edhe vaksinimi i grave shtatzana në 3 muajt e fundit të shtatzanis. Si parandalim? Si parandalim, për shkak se këta 3 muaj janë të mjaftueshëm që organizmi i nënës të krijojë antitrupsa, dhe ato antitrupsa pastaj kalojnë te foshnja, dhe foshnja do të ketë një, në moment që do të lindë, do të ketë një imunitet të mirë sa i përket kësaj bakterie. Dhe më thonë, në 3 muajt e parë, dhe sa të filloj vaksinimi i regullt, foshnja do të ketë një imunitet të duhur. Prandaj, gjithë këto mekanizma që shteti i aplikon një ndër arsijet pëse filloj edhe të... Paraqitet, sërish të apo? Po, dhe më thonë, Bordetella pertussis apo kolla e mirë është edhe ullja e përqindjes së vaksinimit tek fëmijët, për shkak se nëse duam që të kemi një imunitet të konsoliduar kolektiv, duhet patjetër të supozohet 95% të popullatës apo të fëmijëve të jenë të vaksinuar. Dhe kur kemi një përfshirje të mirë të vaksinimit, atëre kemi më pak raste, më pak raste dhe kemi një imunitet kolektiv të duhur. Atëherë doktor, shkojmë edhe me një sqarim tjetër. Çka po ndodh, si po ndodh kur thjesht mjekët na thonë, do të thotë, 3 ditët e para fëmijët i mbajmë në shtëpi me një temperaturë, me një domethënë të shtitje kalon për 3 muaj, po si atëherë, ose na e shkaroni mënyrën, pse pastaj pas një ftohje të thjeshtë, ndoshta një virusi të gripit, fëmijët po përfundojnë në klinikë universitare me smundje të tjera. Çfarë mund bëjmë ne si prindër këtë drejtim? Çfarë është ajo që ju do e kishit shqaruar, që të mos mbrinë gjithë fëmijët në klinikë universitare? Qashtë.
Dhe me thënë, te foshnja sidomos, të 6 muajt e parë, do të kemi shumë kujdes. Çdo simptom që paraqitet, qoftë të shitje, qoftë një temperaturë më ngritur nga temperatura normale, qoftë humbje e oreksit, duhet të paraqitet te mjeku am. Do të thonë mjeku am e ka obligim të bëjë një ekzaminim fillestar elementar që të shohë se vallë fëmia apo foshnja ka ndonjë infekcion më serios, që është shumë me rëndësi auskultimi, dhe më thonë të dëgjohen rrugët e frimarjes, nëse kemi infekcion që ka ra në pjesën e poshtme të traktit respirator, në to rastet gjithmonë i rekomendojmë që të transferohen, të udhëzohen për të klinike e fëmijëve, për shkak se tek foshnjat 6 muajt e parë, ndryshimi ndodhë brenda disa orëve. Më thonë, janë shumë të ndishëm edhe keqësimi i pasqyrës klinike mund të ndodhë shumë shpejt. Prandaj këtu kemi kujdesi dhe ju themi gjithmonë që tek foshnjat çdo herë kujdes më tepër, më shpesh kontrollime ai bi ajo. Kemi simptoma të traktit të poshtëm respirator gjithmonë duhet të udhëzohen tek klinika e jon. Kuptohet rastet më të lehta me një simptomatologji të lehtë rrjedhjes së hundëve ose në skuqjes në si ose infeksion i sive, thonë mund të trajtohen edhe në mënyrë ambulantore. Kuptohet, ne kemi një numër të madh të fëmijëve që kalojnë që ne në ambulant dhe marrin udhëzimet dhe rekomandimet nga specialistët e klinikës tonë. Në këtë mënyrë bëjmë një lloj edhe edukimi të prindërve, po edhe parandalojmë komplikime eventuale, që mos të kemi raste me komplikime të infekcioneve respiratore. Kur kemi të bëjmë me fëmijët dhe shëndetin e tyre, ne jemi përgjegjës, prindërit. Por minuta të ikin shpejt, doktor, unë do doja dhe me thënë, na shëroni edhe një dilemë tjetër. Gjatë orëve të mbrëmjes, disi gjithë fëmijët duket se nëse duhet të smuren, disi atëherë smuren. Edhe në këto raste, do me thënë, si të veprojnë prindërit që jo rasisht që normal që direkt për drejt vinë në klinikën universitare. Shpesherë, ndoshta, mjekët nuk i ndalin foshnjët, apo jo, do nëse kanë temperaturë ndoshta të lartë. Për prindërit, normal që është gjendje e rëndë, kritike, vështirë, edhe ndoshta këtu shpesherë mund ndodhë që kemi përgjigje ose kemi komendet ati dhe se ne ishim nuk thanë kur gjë, na dërguan shpi, pas taj fëmija ja sërish pas 2-3 ditve përfundon në klinikën universitare. Qëfar duhet bëjmë këtë drejtim, si të veprojmë këto rethana? Po pse jo këtu edhe një apel për mjekët që janë kujdestarë? Po fëmijet të cilët janë më të rritur, në kupto, fëmijet e vegjel pas vitit të parë, më thonë 3 vjetë, 3 vjetë, apo deri 5-6 vjetë, në më thonë temperaturat nuk do të në shqetësoj shumë kuptimin që ne duhet të përcjellim temperaturën trupore, kuptohet, por nuk do të bëjmë panikë për shkak se çdo virus manifestohet me temperaturë, por edhe smundjet bakteriale, kuptohet. Ne duhet të përcjellim temperaturën dhe rekomandojmë që temperatura është një mekanizëm mbrojtës i organizmit. Do të thonë, nuk është smundje në vetë. Nuk është smundje në vetë, po është një sinjal që diçka po ndodh në organizëm. Edhe në këtë drejtim nuk duhet të shqetësohemi shumë, kuptohet, ne duhet ta përcjellim gjendjen, të japim një antipiretik të rekomanduar nga mjeku am, dhe nëse nuk kemi simptome tjera në kuptimin e kolitjes fort ose vështirësive në frimarje, e kështu me radhë. Atëherë është diçka tjetër, nëse fëmia veç më fillon të gulfatet, më merr mendje se asnjë mjek nuk e kthen. Po, kolitje ose vështirësi në frimarje ose cianoze, kështu me radhë, atëherë kuptohet e çdo mjek e ka obligim ta shqirtoj seriozisht ose ta hospitalizoj në rast nevoje. Por tek foshnjat kuptohet, tek foshnjat edhe njëherë përsëris, edhe mjekët duhet të kenë kujdes më shumë. Edhe unë gjithmonë e rekomandoj, edhe në klinikën time çdo ditë kemi raport në mëngjes, mbledhje të mëngjesit dhe i diskutojmë gjitha rastet dhe ajo që unë potencoj është që të kemi kujdes tek foshnjat të moshës 0 deri 12 muaj. Për shkak se ata janë shumë të lëndueshëm dhe mund të ndodhë që ne të lëshojmë diçka më serioze, për shkak se kur kemi shumë pacient
në ambulantë, si në mos... A keni, në klinikën e fëmijëve, keni shumë foshnje, shumë fëmijë. Dhe unë ju them që do të keni vëmendje më shumë tek foshnja. Raste tjera, në më thonë, organizmi më i rritur mund të kompenzoj, mund të duroj pak më shumë. Mirë po, foshnjat ndryshojnë shpejt edhe ati, si në mos, pe duke fillu nga anamneza, në më thonë, informacionet që i marim nga prindri që në shumë të rëndësishme, kohës gjatje e simptomeve, prej kur kanë fillu simptomet. Ka qenë të mjeku, nuk ka qenë, ka marë terapi, s'ka marë terapi, po gjithë kjo. Si është kondicioni përgjithshëm i bebes, për shembull, a rrinë në gjumë, apo është aktiv, a me ushqimin, a pin, apo nuk pin qumësht. Në më thonë, këtë janë informacionet që neve nga tregojnë për gjenjen e përgjithshme dhe se ka duhet ne të drejtohemi. Është shumë shkurt se jemi fare në fund të emisionit. Çka me fëmijët të cilët janë me probleme të nga fusha alergjisë, ndoshta prindërit nuk e dinë, po ndoshta edhe sikur ti diagnostikojmë disi nuk jemi të rregullt apo jo me marrjen e terapisë, pastaj po përfundojnë madje edhe në astme. Për këtë një këshill ju lutem shkurt dhe më pas çka do të mendoni se është problem, për cilin mendoni se duhet ta prezantoni domethënë në emisionin Provita, apo pse jo edhe ndonjë mesazh në adresë të shikuesve ta. Do të thonë, të gjithë fëmijët që kanë një predispozit për alergji, e cila si në mos që manifestohet me obstrukcione respiratore, ne kemi shumë raste që të astmës bronkiale, do të kemi shumë kujdes. Si në mos ata fëmijë që kanë probleme respiratore, do të gjithmonë të jenë të rregullt në konsultim tek pediatri pulmolog. Edhe kontrolët bën me rregull, terapia e cila rekomendohet duhet të përdoret me rregull. Ne kemi një rast këto ditë të fundit, një fëmijë që nuk ka përdorur rregullisht rekomandimet, nuk kanë zbatuar vizitat e rregulla te pediatri pulmolog, ka përfunduar në gjendje shumë të rëndë. Do thonë për shkak sulmeve të astmatike, besoni është shumë vështirë të menaxhon dhe kontrollon. Prandaj prevenimi edhe konsultat e rregullta, terapia e rekomanduar në mënyrë të rregullt duhet të jetë prioritet i prindërve. Sa i përket, unë mund të potencoj një moment shumë të mirë ja për personat apo fëmijë që kanë problem në rritje, sa i përket hormonit të rritjes. A me hormonin e rritjes, po, kemi dhënë një rrisin këtë drejtimi. Më thonë, kemi pat një numër të caktuar të fëmijëve të cilët kanë indikacione për të pranuar hormonin e rritjes, por për munges të hormonës nuk kanë pranuar. Tani, prej sot, zyrtarisht, kemi siguruar. Për gjithë ata që ka nevoj, për gjithë fëmijët, nuk është lënë asë një fëmijë. Asë një nuk do të mbetet jashtë, gjithë fëmijët të cilët kanë një indikacion. I keni njoftuar prindrit? Po, reparti endokrinologjisë dhe nesi klinik, i kemi njoftuar të gjithë se hormona e rritjes është siguruar për të gjithë pacientët të cilët kanë indikacion për të pranuar këtë hormon. Dhe krejt për fund, doktor, një mesazh qoftë në adresë të prindrëve, qoftë në adresë të mjekëve, se kemi të bëjmë me mirëmbajtjen e shëndetit të fëmijëve. Ata nuk mund të kujdesen vetë. Do të thënë para se gjithashtu duhet prindri, pastaj mjeku familjar, edhe specialistët pediatrë. Krejt për fund, shkurt. Do të thënë, komunikimi i prindrëve duhet të jetë i rregullt, sidomos me mjekët familjar, për çdo dilemë, për çdo konsult, sidomos në këtë sezon kur fillon viti shkollor, ka filluar edhe kemi komunikim apo grumbullim në ambientet e shkollave të një numër të madh të fëmijëve dhe transmetimi i viruseve bëhet më i shpejtë. Çdo fëmijë që ka një simptomatologji të smundjeve respiratore është mirë të izolohet në mënyrë që të mbron fëmijët tjerë dhe ki komunikim dhe masat preventive janë shumë të nevojshme, duke filluar nga higjiena personale, nëse në rast se kemi simptome të qëndrojmë në shtëpi, të pushojmë dhe e mbrojmë veten, e mbrojmë edhe të tjerët, dhe në këtë mënyrë ne edhe klinika universitare për sëmundjet e fëmijëve është 24 orë e hapur edhe për konsultime edhe për kontrola. Drejtor, faleminderit që ishit sot
pjesë e emisionit Provita. Me shpresë se do të bashkëpunojmë jo vetëm juve, po edhe me gjithë mjekët specialistë që janë aty në fusha dhe temat të caktuara. Ju faleminderit që ndatë kohë erdhët sonte ishit bashkë me emisionin Provita. Faleminderit për ftesën. Normal se falendrimi shkon gjithsesi në adresë të juaj, në shikues të nderuar që çdo të në keni qenë me vite të tëra bashkë me ne. Me shpresë se edhe më tutje ju shikues të nderuar do na ndiqni, do sugjeroni tema pse jo, dhe do tregoni se kë krejt doni ta keni në emisionin Provita, por gjithsesi shkon ftesa edhe publikisht tek të gjithë ata ekspertë të fushave të ndryshme që kanë të bëjnë dhe mund të na thonë gjithçka që ka të bëjë me parandalimin, diagnostikimin dhe trajtimin e pacienteve. Jeni të miqtë ardhur në studion e Provitës. Kaq për sonte, shihemi të në ardhshme.